E pikërisht për të folur për këtë takim të fundit të Kosovës dhe Serbisë që u bëi mundur fal kancelarit gjerman Scholz, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Skype pikërisht kryeredaktorin e Kosova Press Idal Gola. Zoti Gola, mirëseerdhët. Përshëndetje edhe për ju. Atëre, zoti Gola, siç jemi në dieni ditën e djeshme, kancelari gjerman Scholz mundsoi një takim pra pikërisht të presidentit serb Vučić dhe kryeministit Kosovës Kurti. A ka një dritë në fund të tunelit pikërisht pas këtij takimi për të zgjidhur pra gjithçka mes Kosovës dhe Serbisë apo ishte në vazhdim e takimeve të kaluara? Sigurisht nga ajo çfarë u dëgjua edhe në konferencën për media, duke sikur edhe Gjermania dëshiron që të ketë avancime në dialog, duke qenë se tashmë për një kohë të gjatë, ky proces nuk ka sjell absolutisht asnjë fryt, përveç takimeve që ka shëtyrë më shumë për foto. Sigurisht marrëdhënia e qeverisë Kurti II, tashmë takimet kanë qenë më të rralla, sidomos mes të liderëve. Mirë po, sigurisht me ndërhyrjen e kancelarit gjerman këtë që të jepin kuqe të reja, ajo bërë shumë e qartë në konferencë për të dy lideret të kërkuar që të ketë marrëveshje. Është shumë pozitive fakti që kancelari e përmendi edhe njerë faktin që duhet të ketë njohje të ndërsjellë të dy vendet, dhe që presin që dhe çështjet e pazgjidhura edhe obligimet që janë ndërmarrë ndër vite të fillojnë edhe të zbatohen. Zoti Gola, si do ta komentonit gjuhën e presidentit serb Vučić pas konferencës për shtyp me kancelarin gjerman Scholz? Ai theksoi do të përpiqemi të gjejmë një marrëveshje kompromisi, por kjo nuk varet vetëm nga dëshirat tona, por edhe nga pala tjetër. Do të gjendet kurajo për të bërë progres në këtë proces që nuk konsiderohet i lehtë për Serbinë. Sigurisht, unë mendoj se presidenti serb është në një pozitë pak më të vështirë, sidomos në këtë kohë. Vota nuk është më njëjtë pas 24 shkurtit, dhe qëndrimet e Serbisë edhe me Rusinë, edhe me Perëndimin, nuk besoj se duhet të zgjasin edhe kaq shumë, po besoj ti është të heqë edhe vrejtja. Mendoj se ka qenë vërtet një takim i vështirë për të, besoj kancelari edhe ja tha që duhet të rraditet në kronë Perëndimin, dhe po që vetë Vučić dhe përmendi që armia është integrimet e evropiane, që ai duhet të heqë dorë nga politikat e Putinit. Pastaj kemi një deklarim të Zotit Kurti që tha që presidenti serb nuk ka hequr dorë nga Putini. Unë po besoj dhe duhet ta besoj në fakt që ka qenë në një pozitë më të vështirë për shkak të situatës edhe raporteve që kanë marrë dhe qëndrimit që ata kanë mbajtur. Dhe kjo u duk ndoshta edhe një farë lehtësimi edhe nga sjellja e Zotit. Gala e Zotit Kurti në fakt u kërkua më shumë konstruktivitet për shkak se në vazhdimësi kemi pasur dekada që dialogu nuk është primar, ka gjëra të tjera. Kjo që shtetet tashmë sidomos pas konfliktit në Ukrainë, duket se edhe Perëndimi dëshiron që ta mbyll sa më shpejt këtë kapitull dhe të ketë një stabilitet të afatgjatë edhe në Ballkanin perëndimor. Pra ju, zoti Gola, mendoni në Kosovë se presidentin e Serbisë Vučić e priti një ditë gjatë dhe e pakëndshme në Berlin? Po, si pas gjitha të që kemi parë dhe kuptuar, kjo ka qenë papikrisht, është diskutu shumë një vetëm për qështë me dialogut, po edhe për qëndrimet ndaj Rusisë. Kujtojmë që Serbia është vend i vetëm në Evropë që nuk ka dhënë asnjë sankcion ndaj Rusisë, po ashtu është akuzuar se është ndruar në port hyrëse për Evropë, për Rusi duke qenë shumë vende tashmë kanë mbyllur hapësira tajore për Rusinë pas datës 24 shkurt. Po besoj që tashmë nëse ka pasur ndonjë dyshim edhe nga vendet e tjera në lidhje me Kosovën, nuk po besoj pas datës 24 shkurt, pas agresionit rus në Ukrainë, nuk po besoj tashmë Kosova duhet ta shfrytëzojë edhe këtë momentum, sidomos edhe në aplikimin për organizatën të kontaktit, të cilat është temë vete, po që duhet të shfrytëzohet kjo lloj atmosfere, ta quajmë si momentum, për të shfrytëzuar dhe për të avancuar disa tema, dhe sigurisht për të përfituar lidhje me sidomos me çështën e dialogut dhe për të arritur atë që ne duam, dhe që është njohja nga Serbia. Zoti Gola, a mendoni se Kosova në këto momente është në një pozitë favorshme duke parë zhgënjimin që Bashkimi Evropian ka ndaj Serbisë për çështjen se si po sillet pra me sanksionet ndaj Rusisë, por edhe për ushqimin që po jep Serbia pikërisht presidentit të Republikës Srpska Dodik? Po, mendoj se jemi, por tani duhet
dim që të shfrytëzohet të gjithë kjo situatë. Politika këtu, sidomos pushteti duhet di ta shfrytëzoj, ka një momentum të mirë pra për të aplikuar dhe për në Këshillin e Evropës, aty ku synojmë që nësa ne kemi informacione tashmë po bëhen për gatitjet në mënyrë që të ketë një aplikim, këtë Serbia aty ka humbur një letër në kishëm si që është Rusia, dhe pikërisht edhe kjo çështje di është në konferencën mes kancelarit dhe presidentit serb, ku pyetën se do të largohej në rast se Kosova antarësohet. Mendoj që tashmë politika e duhet ta shfrytëzoj në maksimum, sidomos për të antarësuar për në disa organizata, ne kemi përmendur edhe në ato, por që të ketë pak më vështirë, sidomos Këshilli i Evropës ndoshta është pak më i realizueshëm. Por është gjitha në dorën e politikës këtu në Kosovë, institucioneve, pasi nuk ka pasur një momentum më të mirë se tash, sepse po kuptohet pak a shumë edhe ndjekjet e Serbisë me Rusinë edhe pozicioni i saj. Me rikthim të interesit gjerman pikërisht ndaj Kosovës, por dhe Ballkanit Perëndimor në tërsi, a mendoni se çështja e Kosovës është sfida më e madhe pikërisht për qeverinë gjermane dhe është i rëndësishëm në fakt Ballkani Perëndimor për qeverinë gjermane? Po, besoj që është Ballkani Perëndimor i rëndësishëm, sidomos edhe me të kaluarën edhe me kancelarin Merkel, kujtojmë procesin e Berlinit, që është një proces shumë i rëndësishëm. Sotimet për një rifillim dinamik janë shumë të mira, për shkak se ato garantohen disa të drejta. Po, besoj që Ballkani ka qenë gjithë një në Ballkani Perëndimor, sidomos në qendër të Gjermanisë. Po besoj që e duan të avancojnë më shumë, nuk është vetëm Kosova, po besoj edhe Bosnia, pa që të pak problem, dhe ajo pra ishte edhe kërkesë e kancelarit që Serbia të ruaj një tjetë faktor stabilitetit pak, dhe të mos ushqej, që të mos urejtje dhe tjeljen të është që mund të destabilizojnë Bosnien. Me po presim, po besoj që edhe Serbia kupton që Gjermania ka shumë investitorë atje. Ata investitorët të Gjermanë, së supermarketit Gjermanë, janë të është edhe punëdhënësit shumë ndërmë të mbajtë, po vejtë të shtave ku 300.000 shërë janë të punësuar të supermarketit Gjermanë, dhe në përbësej e di që ndonjë një sankcion ekonomik, dhe të ishte shumë dëmi madhë edhe për Serbi. Po bëse edhe pas zgjedhjeve presidenciale në Francë, dhe me zgjedhje që pra Franca do të ketë në qershorë, ishte domosdoshme që Gjermania të marrë këtë rol dhe të konfirmoj edhe ajo pozicionin e saj në këtë proces, sidomos në këto mos marrëveshjet e Ballkanit Perëndimor. Le të ndalemi pak te procesi i Berlinit, duket se kancelari Scholz po vazhdon pra politikën e kancelares më parshme Merkel, ku edhe në këtë takim i është kërkuar pra zotit Kurti pikërisht katër marrëveshjet e procesit i Berlinit, që janë krijimi i tregut përbashkët rajonal, liria e udhëtimit me karta identiteti, liria e udhëtimit për shtetasit e vendeve të treta, apo edhe njohja e kualifikimeve akademike pra për shtetet respektive aktive në Ballkan. Ku çalon problemi në këto momente? Pse nuk janë firmosur këto marrëveshje? Sigurisht problemet vetë mëdhaja ne në Ballkanin Perëndimor i kemi me Serbinë. Ju e dini që ne kemi të firmosur mbi 30 marrëveshje me Serbinë. Shumica prej tyre nuk spatohen më shumë nga pala serbe. Ka dhe Kosova që sigurisht nuk spaton, që ju e dini që është më e rëndësishme çështja e asociacionit, që është në pak nga gjykata kushtetuese këtu. Mirë po, ajo që deklaroi Kurti që ne mbështesim plotësisht procesin e Ballkanit, duke anashkaluar rrotin tjetër tashmë është shumë e famshme dhe që shkaktoi ndoshta një polemik tjetër këtu, që është ajo e Ballkanit të hapur, ku janë pjesëmarrës vetëm tre shtete përfshirë Shqipërinë, por jo dhe tre të tjera nga ky rajon i ynë. Mendoj se problemet më të mëdha ne sigurisht i kemi zakonisht pala serbe nuk ka qenë shumë konstruktive dhe kanë vjerë në vazhdimësi pengesa, sidomos për madha, sidomos për njerëzit këtu që qarkullojnë. E tashmë kemi një marrëveshje që ka skaduar, që është ajo për targat, që është kyç për qarkullimin e njerëzve. Do të ketë një takim me 13 maj, kjo do të jetë një nga çështjet kryesore për të gjithë rrugësitë, pasi marrëveshja ka skaduar pavarësisht se duket sikur ka funksionuar mirë, mirë po kërkohet një zgjidhje përfundimtare për këtë.
Duke folur pas takimit me kancelarin Scholz, kryeministri Kurti, duke folur pra me gazetarët, deklaroi duke u ndalur më saktë dialogu me Serbin, deklaroi se njëja reciproke duhet jetë në qendër dhe jo në fund, pra të përqendruar për të pasur rezultate konkrete. Çfarë do të thotë kjo, zoti Gal? Sigurisht në kuptim disa marrëveshje, njohja dhe pastaj një vazhdim tjetër i bisedimeve për të arritur marrëveshjen si dy vendet e pavarura, si dy shtete që njohin dhe respektojnë njëra tjetrën. Sigurisht njohja reciproke është kushti kryesor i Kosovës në këto bisedime, pasi mendojnë se nuk janë palë e barabartë në tryezë, pavarësisht se kjo thuhet që ne jemi të barabartë. Kujtojmë që këtu Kosova, ose në sa kryeministri Kurti, para 10 muaj, kur ishte takimi i fundit në shtëpinë e Vučić, kishte propozuar edhe një lloj marrëveshje, ose një deklaratë paqe, ose një zotim, sido që ta quajnë, që të dy vendet nuk do të asumojnë njëra tjetrën në asnjë rrethon. Pra, sigurisht kjo është refuzuar, vazhdon të refuzohet nga pala serbe, për shkak se ajo nuk e një shtëpinë e Kosovës, se është më shumë që dialogu të ketë një status quo, të ketë një lloj vazhdimi, ndoshta pa rezultat, të shtyhet sa më gjatë dhe të merret kryesisht me çështje teknike, siç është edhe kjo sigurisht e targave, dhe me çështje të tjera që kanë të bëjnë që tashmë janë diskutuar dhe që ka marrëveshje por që nuk zbatohen, që përfshin edhe arsimin edhe njërin e diplomave dhe edhe çarkullimin e njerëzve. Kështu që po besoj kjo duhet të jetë shumë e rëndësishme njëra e çetopit, sepse që nivelin duke mbyllur pikërisht me atë që ka theksuar vazhdimisht kohët e fundit presidenti i Serbisë Vučić se presioni perëndimor ndaj Serbisë është rritur. Citoj edhe rezultutën e fundit të Bundestagut gjerman që deklaroi se kërkohet që ndihma e para antarësimit të Bashkimit Evropian për ata kandidat që i shmangen sanksioneve perëndimore të rishikohet. Më saktësisht kjo është dhe për Serbinë, e cila nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë. Pyeta ime është, a është koha më e mirë në këto momente për marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë duke parë edhe presionin perëndimor? E para, deklaratat e presidentit Vučić të çdo zyrtari serb duhet të merren më shumë me zera, ata dinë të bëjnë ose kanë një histori me shumë teatrë, në fakt, komitimi tyre, po që ne mendojmë se këtu është pritur në fakt Kosovë që të bëhet rishnik më e madhe, Serbia nuk ka pasur ndonjë presion të madh këto vite, sigurisht ndonjëherë ka pasur kritika këtu për disa liderë evropian që Vučići është përgdhelur shumë. Men është po hajdu, të më veshëm dintarë, po, kjo dhe thonë të gjithë, këtu janë të gjithë nështë edhe partitë politike, pa dyshim, janë njëzë që duhet të punohet shumë në këtë drejtim, po sigurisht marrëveshja përfundimtare, dhe marrëveshja përfundimtare është një rrugë pak e vështirë, ju dini se në kulturë duhet të ketë edhe duhet të ketë ndoshta etika që nuk do t'i lëvërdisin as palës kosovare, e as sanksioni është mira ndër to, ne këtu pak të zoti Kurti ka thënë që nuk do të ketë as njëra sanksion një etnik, po pa zbatimin të marrëveshje të shtisë, pa rjetë edhe një marrëveshje e përfundimtare, pa vërështi se koha, pa si që ta në momentumi është shumë i duhur, sepse ka një shtysë në këtë të gjitha vendeve, të dhe mas pas konfliktit në Ukrainë, që nuk duham të rezikojnë atë gjë në Balkanin përëndimor dhe të konfliktet e vjeta të rinjallin një, ndoshta, ose në skotën konflikt, po ndoshta një gjithë të tensioneve. Zoti Gola, nuk mbetë gjithë tjetër vetë se t'ju falenderoj për këtë analizë. Ishim me kryeredaktorin e Kosova Press, Idal Gola, ku folëm për takimin më të fundit pra të mundësuar nga kancelari gjermanët Scholz, pikërisht kryeministrit kosovar Kurti, por edhe presidenti serbisë Vučić.